A mundet gjini me shti njeriu me bë vetvrasje? Se këtu lind pyetje e dytë, se ka gjykime, duhet me varros si musliman, si është. قل هل يمكن يتسلط الجن على الإنس حتى يجعله ينتحر؟ Gjeni nëse flasim për magjin, për sehrin, sehri ka mundësi, do thot, me sjell njeriu në humbje të vetdijes, humbje të mendjes, faktikisht çmendjes. Edhe njeriu kur çmendet ka mundësi me bë veprime të palogjikshme dhe mundet ta vret vetveten e vet. Faktikisht gjeni nëpërmes sehrit ja humb mendjen njeriu, e çmendet edhe njeriu i çmendur ka mundësi të bëjë edhe vetrasje. Dhe këtë rast gjini bashkë me sehrin ka mundësi ose sehri me ndiku të ai shumë që ai me humb vetdijen ose me humb mendjen e tij, mu çmend, edhe me hudh veten për shembull nga një vend se nuk ka tutej për shembull edhe me humbit, ose për shembull me bë vetvrasje me armë ose me thik, ose gjini deporton tek ai njeri dhe ta detyron njeriu me fuqinë e tij që ka për të bë vetvrasje njeriu. وقد ينتحر الشخص المصاب بالعين تسبب له الانتحار. Edhe mësyshi domodin ka mundësi me shkaktue të njeriu vetvrasje. Njeriu domodin nga fuqia e mësyshit të bën vetvrasje. جاء في حديث Është një hadith i saktë që është në Sahihun e Xhami Saghir, Imam Suyuti rahimahullahu taala, që Sheikh Albani ka vlerësuar si hadith të saktë, se mësyshi ka mundësi me ju lidh njeriu, me ju nda derisa ta çon majet një malit dhe ta hudh ai veten e vet nga mali për të bërë vetvrasje. Thot andaj na kur i pyesim disa njerëz të smund nga mësyshi, çka ndjen, thot ndjej, thot dëshirë për bërë vetvrasje. Subhanallahu. Thot e kam një rast që ka qenë prindi një shokut tem, njeri që është fal vazhdimisht në saf të parë, thot më thiri shoku jam para sabajt, hoxh, hajde t'ja falish namazin gjenazë babës tem, thash, namazin gjenazë babës tanë, ta po se ka vdek. E i thash, Allahu të dash sabër ty, e pse dvi unë t'ja fali, ta se i thash imamit, e imami nuk prandoj m'ja fal gjenazën, se ai ka vra veten e vet. قلت له أبوك قتل نفسه ما صدقت. I thash, baba jot ka bë vetvrasje, nuk më besohet. رجل هادئ وعاقل فيه عقل وطيبة ما تصدق مستحيل ما عنده مشاكل. Njeri i qetë, i mençur, domethën Çista mermenja. Çista mermenja, domethën që mundet me bëni një veprim tillë. Sot çum nga britme e nanës, kuzhinë tek ventilatori që është për me fresku, domethën dhomën, e ka varr vetveten, nuk ka mbi një enë domon të ujit, e pasi që është rregulluar, i ka dhënë me shkelm asaj enës ujit edhe e ka furr veten. والرجل ممكن عنده 8 أبناء وكذا يعني والناس يتكلموا. I ka pas 8 fëmijë, domethënë njerëzit kanë fol për të mirë, domethënë. Thash unë sigurisht kjo s'ka mundësi me ndodh, domethënë normal, sigurisht është për mësyshit. E shokët e mi u idhnon me motan të zim me fol gjithë vetë mësysh. I thash unë nuk foli pa argument. Ka thonë shokët e hoxhës. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hadithin që lexoj pak më herët se një syri domethënë i kapet njeriu derisa ta çon majet kodrës për ta hudh veten domethënë nga kodra për të vetvrasje. Pyeta mos ka pas problem mes tij dhe nanës tuaj, natën ka thonë jo, mes tij dhe dikujt ai asnjë problem s'ka pas kur. Nëse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shokët vet, njerëzve me iman të madh, besimtar të vërtet, atyre u ka thonë, kërkoni strehim te Allahu nga mësyshi, se mësyshi është njeri në varr. Çish me kërko? Lutë Allahun me trujt për mësyshit. O Allah më mbroj nga mësyshi. Po kjo është domethënë istehidhu billahi. Lutë Allahun me mbrojtje nga mësyshi. Po se ai mësyshi është njeri në varr. Thot nëse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka mësuar sahabët me atë iman të fuqishëm që kanë pas, me atë besim, atë punë të mira, kush jemi ne? Kush jemi na, domethënë që kena mangësitë tona. Nëse i përket refuzimit të imamit për me fal namazin e xhenazës, është meselë që kanë përmend dietarët, nëse është një dietar shumë i madh i njohur, domethënë edhe e din rastin konkret, domethënë atëherë po ai ka drejt mos më fal xhenazën atij që ka bërë vetvrasje, ama nëse ti nuk i din detajet e mavet që imam i thjesht i mahallës, domethënë atëherë ki drejt më fal namazin e xhenazës edhe nuk i keni fal përgjegjësie për atë veprim që ti e bën. E dallon rasti kur dikush për shembull thotë unë s'dua më jetu, dua më bë vetvrasje, se s'durohet jeta, edhe ti thu po nëse ti bën vetvrasje këtu në xhenazë se kam ngale kush ke kryesore s'dua më jetu më shumë, nuk fal, se atë normalisht aty s'ia fal xhenazën, sepse ai njeri tregon hidhrim me caktimet e Allahut, nuk falet tek çdo rast. Ai rast është tjetër, kjo rast është tjetër. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka përmendur se ai njeri që e vret veten me një hekur do të vazhdon dënohet me atë hekun që ka vrarë vetveten, domethënë në xhehenem, sa të është në xhehenem.
Edhe ky hadith tregon se njeriu me vetdije, i vetdijshëm, domethënë plot vetdije, ka vrarë veten e vet, ka lëmtuar edhe ka dëmtuar veten e vet, dhe ashtu ka me vazhduar të dëmtuar edhe në xhenem. Dallon ky rast për rastin ku dikush do më bën vendosje ti nuk e din arsyeën pse. Çka ka shtyr atë në këtë veprim, si e ka vënë këtë veprim, sepse në këtë rast ky njeri trajtohet si njeri i çmendur ose njeri domethënë me mungesë të vetdijes në momentin që e bën këtë akt. Hoc, ty po du me të parashtru këtë pyetje, mëse jemi këtu se do të jetë e shikuar kjo pjesë, mësyshi dhe vetvrasja. Çka është mësyshi për shikuesit e rinj që s'kan haber me fe? Mësysh është, do thotë, nëse ti e shikon me pëlqim një njeri, pa thonë masha Allah te barakallah. Edhe nëse është ai buri 43 vjeçar që sa i heshëm. S'është më rëndësi, domethënë nëse ti e shikon me pëlqim dhe lakmi. Lakmi. Një diçka, njeri qoftë, kerr qoftë, biçikletë qoftë, fëmijë qoftë, i madh qoftë, shtëpi qoftë, çka do të shefti me pëlqim dhe lakmi dhe nuk thu masha Allah te barakallah. Atëherë ti e merr mësysh atë, domthonë shikimi yt ndikon te ai dhe e dobson atë, e smun atë, e prish, bot aksident e kerri, i shpohet guma asoj biçikletës, rrezohet ai fëmia, do thotë i ndodh diçka që faktikisht e papritur, mirë po për shkak mësyshit që ti e ke shikuar edhe nuk ke thonë masha Allah, çka don Allahu bën, te barakallah, i bekuar qoftë Allahun këtë që ka kriju, sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë kur shihni diçka që ju pëlqen, thuni domethënë masha Allah te barakallah. Ai nëse e shem me urrëtie, për shembull një e kam inati. Mirë, me inati, e njëjtë edhe ajo është në mësysh, zatën ajo ka të bën me pjesën tjetër të mësyshit, është mësyshi nga zilia. Po. Domethënë edhe kjo ka qenë vepër e njohur tek hebrejët në kalumen, pastaj edhe idhujtarët e kanë përdorur me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, kanë shikuar me shikim smire, zilie për ta smu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe për ta nal hovin e thirrjes së tij. Pra domthon kur e shikon njeriu me pëlqim apo lakmi apo nga me smir edhe me zili dhe nuk dhe ja dëshiron të keqen atij, atë normalisht dëmtohet nëse ai njeri që shikohet me këtë formë nuk është i mbrojtur me lutjet fetare që themi na dhikri i mëngjesit edhe mbrëmjes, këndimi i surës Fatiha ose ajeti Kursis ose ajeteve të fundit të surës Bakara, Ikhlasi, Felek dhe Nas, kështu me radhë këto lutje që me to e mbron Allahu i Madhërisht njeriu nga çdo sherr i çdo krijese, njeri qoftë apo xhin, për të cilën kemi të folur deri tash. Pra mësyshi vetvrasja këtë temë, shikues të nderuar, hoxha po na këshillon që mos na kap mësyshi, duhet namazin ta falim, të lexojmë Kur'an, dhikrin e mëngjesit, dhikrin e mbrëmjes dhe Allah i na mbron inshallah.